qytetar, miq të lirisë, bashkëpunëtar të së vërtetës, i nderuar lider i Partisë Demokratike, profesor doktor Zoti Sali Berisha. I nderuar Zoti Bujar Leskaj. Unë quhem Eral Bakreshpa, me profesionin avokate. Bia Elmas Kreshpës, dhe mbes në familjen Siqeca. I madh ishte një ndër themelues të Partisë Demokratike Dega Vlorë. Sot nuk flas vetëm, faleminderit. Sot nuk flas vetëm si një qytetare, por si pjesëtare e një familje dëshmitare e një kohe të errët, i një regjimi që për vite të tëra shkatroi jetë njerëzish, shkatroi shpresën, burgosi ëndra. Pas viteve të errëta të diktaturës, ishte Partia Demokratike me liderin profesor doktor Zotin Sali Berisha, ajo që ngriti si shpresë, ishte ajo që hapi dritarin e parë të lirisë në Shqipëri. Ishte Partia Demokratike që u krijua nga studentët dhe idealistët. Partia Demokratike nuk është thjesht një parti politike për mua, është një shtëpi shprese, është zëria atyre që për vite nuk patën zë, është trashëgimia atyre që luftuan jo për karige, por për dinjitet. Partia Demokratike i ktheu dinjitetin dhe familjes time, i ktheu statusin e uzurpruar nga diktatura, i ktheu pronën, fuqinë ekonomike. Menduam se paqja erdhi, por jo. Prej 12 vitesh, Shqipëria është mbajtur peng nga një regjim që e quan veten rilindje, por jo. Në të vërtetë është një sistem i kalbur nga korrupsioni, padrejtësia dhe mashtrimi. Prej 12 vitesh, Partia Socialiste ka sunduar me arrogancë, duke trajtuar shtetin si pronë private, duke shkatruar institucionet, duke varfëruar qytetarin dhe pasuruar një grush njerëzish pranë pushtetit. Duke larguar gjithë qytetarët e thjesht në rrugët e emigracionit, rikthim në diktaturë e frikshme. Në një kohë kur vlerat por relativizohen, kur njerëzit që dikur në mbani në burg, sot sillen si rilindas. Unë zgjedh të mos haroj, zgjedh të kujtoj, zgjedh të veproj. Trokita në Partinë Demokratike, në atë derë që dikur trokiti i matë në vitet 90. Kërkova të mbështes, të kontriboj me backgroundin tim, me mbiemrin që posedoj, dhe me gjithë forcën e vajzës gruas demokrate. Jam këtu me Partinë Demokratike, jo për interesa personale, por për të përmbushur një borxh ndaj kujtesës dhe një premtim ndaj brezave që vinë. Që kur me askush të mos vuaj për fjalën e lirë në këtë vend. Falenderoj drejtues të Partisë Demokratike Dega Vlorë për besimin e dhënë, për mundësinë që më është ofruar për të qenë pjesë aktive e kësaj force politike. Jam e vetëdijshme për përgjegjësitë që kjo sjell dhe jam e gatshme të përmbushme për kushtim dhe integritet. Fitore kandidatëve të Shqipërisë madhështore. Kryetarin e Partisë Demokratike Dega Vlorë, Zotin Hysni Shara. Mirëmbrëma të gjithëve. Entuziazmi juaj është fantastik. I nderuar doktor Berisha, i nderuar drejtues politik i Qarkut Vlorë, Zoti Bujar Leskaj.
të nderuar kandidat të koalicionit Partia Demokratike Shqipëria Aleancës Madhështore, kjo është një ditë e shënuar për ne, vlonjatët e mi të dashur. Prania juaj masive këtu dhe entuziazmi juaj janë shenjë dhe lajmi mirë se diçka e madhe dhe magjike po ndodh në Vlorën tonë dhe në gjithë Shqipërinë. Vëllezër dhe motra, sa më shumë afrohet dita e 11 majit, aq më shumë shtohet shpresa dhe besimi në fitoren tonë spektakolare. Ne jemi këtu më të bashkuar se kur dhe me besim të plot se lideri ynë, ekipi ynë, programi ynë na jep zgjidhje për të gjitha problemet dhe për të gjitha stresat e shoqërisë. Ne jemi këtu edhe për të kërkuar falje për pritjen tuaj të gjatë, si për shkak të dobësive tona, por edhe për shkak të një kundërshtari që ka shndërruar Republikën në arenën e krimit dhe të korrupsionit. Një regjim që kundërshtarin e cilëson armik dhe që gatuan të gjitha poshtërsitë dhe manipulimet me qëllimin e vetëm për të qëndruar në pushtet. Kanë qenë 12 vite të tmerrshme për Vlorën dhe për Shqipërinë, dhe rezultati është i qartë. Qytetet boshatisura, fshatra që po zhduken nga harta dhe që kanë mbetur vetëm toponime, bija që largohen nga vendi dhe prindër që i përcjellin me lot në sy në Europë dhe në gjithë botën. Në Vlorë, një pensionist vuan për ushqime për ilaçe, një Vlorë ku i riu nuk sheh perspektivë, një Vlorë me biznes të pafuqishëm e të mbytur nga taksat më të larta në rajon, një Vlorë me bujqësi të shkatruar e të falimentuar. Por kjo klik pushtuese e Edi Ramës, zonja dhe zotrinj, na ka hequr dhe historinë dhe dinjitetin, sheshin e flamurit, sheshin e bashkisë, portin e Vlorës, dhe e dini arsyen, mbrapa çdo ngjarje të tillë është një aferë korruptive, është një aferë e mbyrë që ka për qëllim pasurimin e një grushti njerëzish dhe largimin e shumicës dërmuese të popullsisë. Vlora jonë ka të ndisur me një universitet drejt tharjes, 10 shkolla të mbyllura në gjithë qarkun, ku shëndetësia është një mirazh e ku varfëria është ulur këmbkryq në çdo cep e në çdo shtëpi. Vëllezër dhe motra, po ju rjepin edhe qindarkën e fundit me aferat korruptive të tunelit të Llogoras, me portin detar, me tecet lundruse, me landfillin që nuk u vu në punë kurrë. Dhe në këmbim të kësaj po ju ofrojnë mungesën e ujit, rrugët e shkatruara, plerat që digjen në fush, ambientin e ndotur dhe jetën e përditshme të bërë të pamundur. Madje lubit rilindase i janë turur edhe burimeve ujore të tragjasit e të kuqit për llogarit të klientëve të tyre oligark. Sot jemi këtu për të bërë zgjedhjen tonë midis një liste klienteliste me njerëz të korruptuar e të diskredituar dhe një liste me njerëz të ndershëm, njerëz të përgatitur e nga të gjitha profesionet. Vlonjatët e mi të dashur, Partia Demokratike dhe aleatët e saj kanë ofertën më të mirë për ju. Përveç njerëzve me aftësi dhe integritet, ajo ka edhe programin më të mirë, më të plot, më të detajuar për të gjitha fushat. Programi ynë është më i miri, është i hartuar nga specialistët më të mirë vendase të huaj. Ai është me këmbë në tokë, i mbështetur financiarisht dhe që ka në qendër të tij dy gjëra, qytetarin dhe transparencën. Në këtë program jemi ne vëllezër dhe motra, të djathtë, të qendrës së djathtë e të qendrës. Në asnjë parti jashtë kësaj salle e jashtë kësaj aleance nuk do të gjeni veten më mirë se këtu. Prandaj përfitoj nga rasti të bëj thirrje për asnjë vot të mos jepet për partizat dhe partiçkat të cilat me dashje apo pa dashje janë në shërbim të Ramës. Përfitoj nga rasti po ashtu të bëj thirrje të gjithë drejtuesve të institucioneve qendrore e vendore të heqin dorë nga kërcënimet ndaj administratës dhe punonjësve publik. Ne nuk do të falim askënd dhe asnjë rast të persekutimit politik dhe të ndikimit politik ndaj punonjësve të shtetit. Për këta drejtues do të marrin dënimin e merituar. Përkundrazi, punonjësit e ndershëm të administratës dhe të kualifikuar do të jenë aleatët tanë më të mirë. Vëllezër dhe motra, është shansi ynë i fundit. Madje 11 maj është shansi i fundit për Shqipërinë e plakur të boshatisur me arsime shëndetësie të shkatruar, me depresion politik e social. Në 11 maj Në 11 maj të japin fund qeverisë më të korruptuar e më kriminale që Shqipëria ka njohur. Në 11 maj është radha jonë. Voto numër 1, voto Partinë Demokratike Aleancën për Shqipërinë Madhështore. Faleminderit. Sot kemi kënaqësinë të kemi në mesin ton një zë të veçantë, një shqiptar që prej vitesh jeton jashtë vendit,
por kur nuk e ka shkëputur lidhjen me Adheun. Ai është një përfaqësues i drejtë i Komitetit të Emigrantëve. Zonja dhe zotrinj, ftoj Zotin, Bashkim i Sufaj. Kemi nderin të dëgjojmë një zonjë që i përket brezit që ka punuar. Erdhën më falë. Okej, vazhdojmë drejtë. Përshëndetje të gjithëve. Përshëndetje deputetëve, kandidatëve të Vlorës. Përshëndetje doktorit tonë të mrekullueshëm Sali Berisha. Përshëndetje ju vëllezërve të gjithëve. Mbledhur sot nga kënaqësia e madhe, sepse vetëm në përkuvende e qahen hallet, dhe burrat e vërtet din t'i thonë të vërtetat në mes qeshit. Pa ju trumbur syri nga diktatorët dhe nga hierarkat e Edi Ramës. Vi nga Torinua e Italisë, prej 32 vjetësh i mërgua. Me munde me djers, gjithnjë me dëshirën e madhe të demokracisë, ashtu siç në mësoi Partia Demokratike që në themelimet e saj, dhe siç në mësoi demokracia mbare europiane e amerikane, që t'jemi të gatshëm në momente të caktuara, të mblidhemi të gjithë bashkë për të mbrojtur demokracinë. Provova në 2013 të kthehem në atë dhe me gjithë familjen time. Mbolla 1000 rënjullin. Të gjitha investimet e mia i hodha në këtë tokë të bekuar, se e dua këtë tokë, si që duan të gjithë emigrantët në përbot, por të detyruar ikëm dhe lam kush kockat, kush gjakun, kush djersën e ballit, për të rindërtuar një jetë më të lumtur. Ndërkohë që erdha, tentova, por e pash të pashmangshme humbjen, sepse me syt e mendjes dhe të dijes që na kanë dhënë dietarët tanë, kuptova që në kryet Shqipërisë hipi një band kriminalësh, hajdutësh, që e kanë quar Shqipërinë në humbtir. I azhjonuar dhe i informuar për gjithë gjendjen e vëllezërve dhe të motrave tona këtu. Si emigrant, përfitoj nga rasti të përshëndes të gjithë emigrantët e Shqipërisë, kudo që janë në botë, dhe me një thirrje të sinqert të kthehemi në vatrën tonë, të hedhim ato lekë që i kemi fituar me munde me djers, sepse secili që ndërton pjesën e tia e gjitha bën Shqipërinë. Ta lulëzojmë këtë vend të bekuar. Ta lulëzojmë këtë vend të bekuar, ku banda kriminale e shpërdoroi, e përdhunoi. Në hoqit të drejtën e fjalës, nuk gjejmë një zyrë ku të futemi, se jemi të shkruar si demokrat. Ju bëj thirrje të gjithëve, të jemi më të bashkuar se kur, dhe kryesisht emigrantëve, sepse me ta i di hallet mirë se që kemi kaluar në përbot.
por erdhi momenti sepse Partia Demokratike pati kalin e Trojës brenda, që u tralltua dhe dëmi më të madh që ja bëri demokracisë, ja bëri kali i Trojës që ne e dim të gjithë. Por sot ka ardhur radha, sepse Zoti e dërgoi Sali Berishën, Erim Këmbi i dha forca. Të rimëkëmbi Partinë Demokratike ashtu si që bëri, të bje shpresën e shqiptarve me vete dhe me programin Shqipëria Madhështore, që unë e kam bjekur gjëre gjatë, kthe me lumturi sot të flas, të punoj dhe të luftoj bashkë me juve. Shumë balë të odhe në doktor, por ti unë ngrite më i madhërishëm se kur. Ne që të shikojmë nga jashtë, botat nderon, e vërteta del në sipërfaqe. Ja ku je, në mes të këtij populli që të do kaq shumë. Një përshëndetje të madhe mbar demokracisë shqiptare, doktorit ton të dashur, deputetëve të Vlorës, juve të gjithve. Fitore juftoj, fitore, fitore, fitore. Kemi nderin të dëgjojmë një zonjë që i përket brezit që ka punuar gjithë jetën me ndershmëri. Ajo nuk është këtu thjesht për të treguar historinë e saj personale, por për të përfaqësuar një brez të tërë që kërkon drejtësi sociale, një sistem shëndetësor, një pension të mjaftueshëm dhe një shtet që kujdeset për ta. Ftoj zonjën Hane Deromemaj. Mimbrëma të gjithve, përshëndetje kandidatëve për deputet dhe uroj fitore. Përshëndetje Zoti Berisha, faleminderit shumë. Faleminderit shumë për emocionet që i fale kësaj salle. Faleminderit për shpresën që i ke dhënë vendit me programin e Shqipërisë Madhështore. Në programin e Shqipërisë Madhështore e gjën veten çdo stres, që nga fëmia pa lindur e deri te brezi i tretë. Po unë jam Hane Deromemaj, pensioniste, edhe doja të flisja për sfidat që neve hasim çdo ditë. Mjekësia është një emision i pamundur. Çdo ditë ndeshesh në njerëz që nuk i marrin më lekët poshtë tavolinës, por lart asaja, me forcë. Gjithmonë nuk gjën një shërbim normal nëpër këto zyra. Energjia çdo ditë është më e lartë, nuk të thonë, nuk të shpjegojnë asgjë. Punëtorët në administrat janë të trembur, fjalë nuk të thonë, kudo gjën frikë. Askush nuk të shpjegon, edhe në qoftë se diçka të kanë hedhur, asnjëherë nuk mundohen për ta hequr. Gjithçka e gjën zi në këtë vend. Nuk ka më keq për brezin tonë, që kemi qenë me shpresë dhe çdo ditë shpresa na vritet. Unë i kam fëmijët jashtë, po kësaj radhe jam më ngrohtë, se ata do votojnë nga diaspora. Faleminderit që u bën mundësia. Fitore, faleminderit. Ftojmë drejtuesin politik të Sharkut Vlorë dhe deputetin zotin Bujar Leskaj. Të nderuar zonja dhe zotrinj, të dashur motra dhe vëllezër vlonjat dhe banor të Qarkut të Vlorës, i nderuar dhe i dashur profesor doktor Sali Berisha, të nderuar ish deputet drejtues të Partisë Demokratike, sot ne demokratët, PD-ja dhe koalicioni për Shqipërinë Madhështore jemi këtu përballë qytetarëve tanë të dashur vlonjat dhe gjithë banorëve të Qarkut të Vlorës në një mision të shenjtë
për përmbysjen e autokracisë së sektit Rama dhe rikthimin e demokracisë së vërtet në Shqipëri. Për 12 vite me radhë, Shqipëria është mbajtur peng nga një regjim kleptokratik, i korruptuar dhe antikombëtar, një regjim që nuk njeh kufi në vjedhje, në mashtrime dhe në varfërimin sistematik të popullit tonë, një qeveri që sundon përmes frikës, varfërisë dhe shpopullimit masiv. Edi Rama, ideatori i Open Balkan, Ballkani të hapur, është Esat Pasha modern, është Esat Pasha i kohëve moderne, i gatshëm të shes çdo gjë, të nëpërkëm çdo ideal kombëtar dhe të nënshtrojë çdo vlerë për të mbajtur pushtetin me çdo kusht. Në këtë realitet, Partia Demokratike nuk është thjesht opozita dhe shpresa. Është detyra, është përgjegjësia historike, është zëri i qytetarëve të përgjegjshëm, është forca e ndryshimit, është alternativa e vetme për një Shqipëri më të drejtë, më të barabartë, më të zhvilluar për një të ardhme madhështore. Të dashur miq, zgjedhjet e 11 majit nuk janë thjesht zgjedhje, por janë një udhëkryq historik. Do të zgjedhim të qëndrojmë të nënshtruar peng të sektit Rama, apo do të marshojmë drejt një Shqipërie europiane moderne të lirë. Qëllimi ynë si demokrat është i qartë, të sjellim ndryshimin përmes një Shqipërie madhështore. Sikurse e gjithë Shqipëria, edhe Vlora, gjithë qarku i Vlorës ka përjetuar një krizë të thellë ekonomike, sociale dhe institucionale. Emigracioni masiv ka lënë bosh lagjet, rrugët dhe shkollat tona, fshatra të tërë të boshatisur. Në qarkun Vlorë, sekti Rama ka monumentet më të mëdha të korrupsionit. Vlora është një nga portet më të sigurt dhe të mëdhenj të Mesdheut dhe ky port mund t'jap fuqi të pallogaritshme për shtetin dhe kombin, por sot ky port gjendet drejt rënimit midis korrupsionit dhe tradhtisë kombëtare. Ne të gjithë e dimë se si porti po shkatrohet, po tentohet, po gënjehet, sikur po zhvendoset në triport, por në fakt për punimi mallrave, çka është oksigjeni i një porti, po vdes, po humbet. Denatyrimi i sheshit të Flamurit dhe sheshit përpara Muzeut Kombëtar të Pavarësisë në Skel është një tjetër goditje që Edi Rama u ka dhënë simboleve kombëtare. Tuneli Llogoras në fakt mund të quhet tuneli korrupsionit të kësaj keqeverisje, fatura e së cilit varion 30 deri në 50 milion euro abuzim, vjedhje e pastër. 8 lundruse, një tjetër akt korruptiv, tash e 2 vjet, e cila llogaritet i ketë kushtuar buxhetit të shtetit 175 milion euro. Grabitja e tokave në Bregdet për llogarit të investitorëve të sektit Rama. Burimet ujore po grabiten, uji i Tragjasit dhe i lumit Shushit po merret për t'i shërbyer resorteve luksoze të oligarkëve. Këto projekte ne premtojmë se do t'i anullojmë menjëherë përsa të vim në pushtet. Qytetarët në Vlorë vuajnë mungesën e ujit, të energjisë, infrastrukturës dhe shërbimeve minimale. Universiteti i Vlorës po boshatiset, tradita e qytetit po zbehet. Premtimi për 24 orë ujë në ditë, jo vetëm në rrethina dhe në fshatrat rreth Vlorës, por edhe në Vlorë është një mashtrim tjetër elektoral, mashtrim 12 vjeçar i sektit. PD, Aleanca për Shqipërinë Madhështore, vjen para Vlorës e vlonjatëve me një vizion të qartë, duke prezantuar një program gjithëpërfshirës, program që prek çdo fashë sociale ekonomike të vendit, të zemrës sonë, të qarkut tonë, ku çdo individ, qytetar, fermer, biznes, i vogël e i mesëm e gjën veten të përfaqësuar. Ne nuk afrojmë tallava e propagandë gëbelsiane e zhdanoviane si Partia Socialiste dhe sekti Rama. Ne kemi një program integral, të qartë, të drejtë dhe të zbatueshëm, që mbështetet në vlerat që kanë mbajtur shqiptarët në shekuj, familja, puna, prona, liria dhe sipërfaqja. Ne kërkojmë besimin e shqiptarëve jo mbështetur në korrupsionin e sektit Rama, por mbështetur në programin ton, program i cili vërtet do ta çndrojë Shqipërinë në Shqipëri madhështore. Vizioni ynë për Vlorën madhështore, nis nga porti i Vlorës,
sepse ky port nga vetë pozita e tij geostrategjike, Vlora është përcaktuar të zhvillohet si një port i madh medhzetar, qendër e rëndësishme ekonomike e kulturore. Zhvillimin e ekonomisë dhe rikthimin në identitet të sheshit të Flamurit, anullimin e gjithë projekteve grabiqare, nga projektet e ujit deri te projektet e fundit të korporatës së investimeve strategjike, taksa më të ulta për të gjithë, turizëm gjithjetor, tatim i shesh 10%, mbështetje për fermerët, për peshkatarët, blegtorët, biznesin e vogël, sipërmarrjen të rinj, ish të përndjekurit që janë palca jon, ish pronarët e të tjerë. Ne si Parti Demokratike, të dashur vëllezër e motra, do t'i rikthehemi projektit ton të ndarjes territoriale administrative me qëllimin e mirë që ne të arrim të realizojmë Orikumbi bashki, Novosela bashki, Amantia bashki, Ksamilin bashki, rishikimin e artës gjyqësore dhe rikthimin e institucioneve qendrore që janë larguar nga Vlora. Do të vdesësh një qytet, gradualisht largoj institucionet qendrore nga ai qytet. Llogaridhënia dhe transparenca do jenë dy shtyllat kryesore të realizimit të programit ton. Shqipëria madhështore është projekti më i madh i këtyre 34 viteve me një Vlorë mesdhetare, dhe kjo është një simbiozë historike. Atje ku historikisht vendoset Shqipëria, vetëm atje është dhe Vlora, ky qytet simbol i pavarësisë, i lirisë. Një mesazh i qartë për punonësit e administratës publike. Punoni të qetë, të dashur bashkëqytetar. Pas fitores së koalicioni Shqipëria madhështore nuk do të ketë akmarrje. Kush është i ndershëm dhe i aftë do të qëndrojë në detyrë. Ama kush është i korruptuar, kush është patronazhist do të largohet nga detyra. Një mesazh edhe për drejtuesit vendor të rilindjes. Mos abuzoni, mos trysnoni qytetarët, mos blini vota, do të jepni llogari. Për më tepër ju shikoni si i përdor emri Edi Rama, si i përdor bashkëpunëtorët e tij, nga i fundit kryetari i Bashkisë së Tiranës deri tek ministrat dhe ish zëvendësministrat e tij. Madje në një moment subkonscience i quajti edhe minj. Të dashur vlonjat, Sarandit, Delvinjot, Imariot, Konispolat, banor të Finiqit e të Selenicës, dilni dhe votoni për Partinë Demokratike, koalicionin Aleanca për Shqipërinë Madhështore. E jani me ne, votoni numri 1. Arma jon në Arma jon në përballje me këtë të keqe të madhe është vota. Me vot do të ndëshkojmë të gjithë ata që këto 12 vite e kanë në përkëmbur këtë vend, e kanë vrarë shpresën, kanë tallur dhe përbuzur qytetarët e këtij vendi. Në 11 maj do të jetë një fitore në Vlorë që do të garantoj fitoren e Partisë Demokratike. Kur fiton Vlora, Partia Demokratike kthehet në pushtet. Kjo është simbioza që na mëson historia. Fitoria nis nga Vlora, kështu ka ndodhur në vitin 1992, në vitin 2005, kështu do ndodhi dhe në 2025. Ne kemi koalicionin e dur, programin gjithëpërfshirës dhe ekipin e kandidatëve si një trinom bazë të fitores tonë. Të nderuar qytetar, të dashur vëllezër dhe motra, në emrin tuaj, unë dëshiroj të falenderoj me përzemërsi kryetarin e Partisë Demokratike, liderin e së djathtës shqiptare, profesor Dr. Sali Berishën, në veçanti për mbështetjen Dëshiroj ta falenderoj doktorin në veçanti për mbështetjen e palëkundur dhe besimin që i ka dhënë ekipit të kandidaturave të koalicionit Aleanca për Shqipërinë Madhështore në Vlorë, por dhe gjithashtu në këto 34 vjet për gjithë ata deputet, ish deputet, prefekt, kryetar bashkisht, drejtues që ka mbështetur dhe ka përkrahur dhe i ka trajtuar gjithmonë denjësisht.
bëni një krahasim të dashur qytetar vlonjat, ju që na ndiqni nga mediat, shikoni si i trajton Edi Rama bashkëpunëtorët e tij në Partinë Socialiste. Ka vetëm njerëzit e sektit të tij. Shikoni si i denigron dhe si i përbuz. E kam një epitet tu, po nuk ma lejon kultura ta përdor. Fushata jon, të dashur vëllezër, kryefjala e fushatës në Vlorë do të jetë një fushat pozitiviste, një fushat kryefjala e fushatës në Vlorë do të jetë një fushat pozitiviste, një fushat e mbështetur në programin ton, program të cilin do ta përcjellim tek çdo qytetar, një fushat dashurie për Vlorën, për vendlindjen, për historinë ton, për traditat tona. Është një fushat që do të na çojë të gjithëve ne drejt fitores së madhe, drejt progresit, drejt Europës. Shqipëria madhështore, të dashur vëllezër, ne vlonjatët e dim shumë mirë, po dhe Shqipëria e di, fillon nga Vlora madhështore. Një projekt i madh kombëtar, i cili vazhduar nga rilindasit, i nisur nga ati i kombit Ismail Qemali në Vlorë në 1912, vazhdoi dhe po vazhdon nga lideri demokracisë Sali Berisha më 1990, 1992, 2005 dhe 2025. Do dëshiroja të dashur vëllezër të flisja pa pushim, por duhet ta mbyll me vargjet hym të dashurisë për Vlorën dhe të krenarisë për Vlorën që ndjejmë ne të gjithë. Dhe kur them vlonjat, nënkuptoj të gjithë banorët e qarkut të Vlorës. Vargjet e të madhit ton poetit kombëtar Ali Aslani. Vlorën edhe Vlorën thelp e kam në zemër, ditën e kam dritë, natën e kam ëndër. Zoti e bekoft Vlorën, Selenicën, Imarën, Sarandën, Delvinën, Finiqin, Konispolin dhe bashkitë e reja, Orikumin, Novoselën, Amantian, Ksamili dhe gjithë Shqipërinë. Faleminderit. Kandidatët e Aleancës për Shqipërinë Madhështore, ekipin fitues të 11 majit. Nada Daulja, Edmond Fetau, Petrash Gjikuria, Alta Azizi Aluci, Monika Oshafi, Artan Liçaj, Romario Meminaj, Ridvan Mersini, Skënder Muço, Selaudin Nelaj, Matilda Qurku, Mario Runa, jam vetëm lista, është vetëm lista. Ina Zhupa, Vangel Dule, Artit Hoxha, Bujar Leskaj. Në një kohë kur Shqipëria përballet me sfida të mëdha, kur zëri i qytetarëve kërkon më shumë se kur të dëgjohet, ne kemi liderin ton si frymëzimin përqendres, për vizion dhe për një të ardhme të ndritur. Zoti Berisha nuk është thjesht një emër i njohur historisë politike, e pres
gatuar trokitje, me zemër të hapur, me bindje se rruga e vërtetës e lirisë nuk dalet. Mirë se erdhe doktor Sali Berisha. Mirë mbrëma dhe përshëndetjet e mia më të përzemërta. Mirënjohjen më të pakufishme ndaj juve, qytetarëve dhe qytetarëve të Vlorës, banorëve të këtij qarku nga Konispoli në Mifol, vlonjatëve dhe vlonjatëve në Vlorë, në Shqipëri dhe kudo që ndodhen sonte. Mirënjohjen më të pakufishme për këtë mbështetje të jashtëzakonshme. Duhet përshtes gjithashtu këtu para jush në emër të koalicionit udhëheqësin politik të qarkut Vlorës zotin Bujar Leskaj, drejtuesen politike të Sarandës zonjën Ina Zhupa, ekipin e mrekullueshëm të përfaqësuesve tuaj në Parlamentin Shqiptar, krenari për Vlorën, krenari për Shqipërinë. Miqtë e mi, unë vi tek ju për të paraqitur para jush projektin e Shqipërisë madhështore, por theksoj këtu se rase ky projekt do kishte një djep i madhështisë shqiptarëve është Vlora. Është Vlora e bukurive mahnitse, e pasurive të jashtëzakonshme, por është Vlora e të pamundurave madhështore në historinë tonë kombëtare, e flamurit pavarësisë, e betejave me prendorin dhe të fituara. Asgjë, askund nuk shkon me shumë. Shpirti madhështor dhe i pamposhtur i shqiptarëve se në Vlorë tek vlonjatët. Kur ne paraqitem apo vendosëm të paraqesim para jush projektin tonë për një Shqipëri madhështore, pati jo pak nga ata që menduan se këtu ka një egzagerim, se këtu ka një mungesë realizmi. Në të vërtetë nuk ka asnjë mungesë realizmi, nuk ka asnjë egzagerim, sepse ne jo vetëm kemi të tillë historinë,
por Partia Demokratike ka të tillë trashëgimin. Është partia që përmbysi diktaturën, është partia që ndërtoi tregun në Shqipërinë e lirë, është partia që atrasoi Shqipërinë në NATO. Demokrat të Vlorës, është partia që u përpoqen të shuajnë nga faqe e dheu, sepse qëndrojnë shqiptare, qëndrojnë e idealeve të liris, e idealeve të dinjitetit njerëzor, të dinjitetit shqiptar. 3 muaj me parë, pak muaj me parë, me nduar se i lanë duart me ne, po ja ku jemi sot, të ngritur si sfinksi në zenit, si feniksi në zenit, të pamposhtur, të sigur të fitore. Ne jemi burrat e gratë, që besojmë se i bëjmë të pamundurat të mundura, që besojmë se Shqipërinë do të shpëtojmë nga keqja që i ka rënë, nga keqja rrallë sepse kondi ka patur, ka njohur të këqija të mëdha, por si kjo e fundit, ndër më të shëmtuarat, ndër më të shqiptarët, kjo e keqje e madhe, zbrazi Vlorën e bukurive prallore, Vlorën e pasurive prallore, zbrazi Shqipërinë, më keq, më shumë, se çdo pushtim tjetër në histori. Miqtë e mi, por ne u ngritëm si shqiptarë, që besojmë se do bëjmë të pamundurin të mundur, që besojmë se këtë regjim, këtë të keqe, do të shkurim nga rrej, do të përcjellim në arkivat e historisë. Shqipërinë madhështore, ndërtimin e saj, ne nisim nga shpirti madhështor i shqiptarëve, i nënave, motrave, burrave dhe grave, të cilët në shekuj kanë ndarë kafshatën njëri me tjetrin, s'kanë pranuar kurrë të lënë në mjerim, si që ndodhë sot. Po miq, e kemi të shpallur, do e nisim nga zemre dhimbsur, do ta nisim me përullje, do ta nisim me njerëzi, me kujdes për të gjitha ata të cilët ky regjim po thuj se i përjashtoj nga Shqipëria, i varfroj, i poshtroj, i topiti dhe i la në mjerim ekstrem. Jo, s'do ketë më shqiptar, s'do ketë më asnjë shqiptar që do jetë në mjerim ekstrem, sepse ne taksat tuaja, parat tuaja, djersën tuaj, paras gjithash, mbi të gjitha, do ja u kthejmë ju dhe ne tem ju. Të pyesim pak këta qeveritarë, si mund të dilni ju? Si mund të dilni ju? Para qindra e mira burra dhe grave që shkrin jetën e tyre, shkrin energjit e tyre,
për Shqipërinë që është sot dhe tani trajtohen në mënyrën më mjerane, më poshtruese, marrin pension më pak se sa Gjermania jep për kafshën shtëpiake. Ndërkohë, ministrat, mbi ministrat marrin 50 pensione. Ministrat, mbi ministrat ulen me pjata 15 pensione, hapin shishe 30 pensione. Si mundet? A mund të ecim në këtë mënyrë? Jo. Dhe ju jap ju fjallën, se 3 muajt e parë, kjo situatë përmbyset. Shqiptar në mjerim nuk do ketë më. Çdo shqiptar do të marrë 200 euro. Nuk do ketë rrogë minimale. Ndën 500 euro. Nuk do ketë rrogë mesatare. Ndën 1200 euro. Mësuesit e fëmijëve tanë do marrin 1500 euro. Shqipëria, shqiptarët, nisin, udhen për të dalë në krye të dhellëve të rajonit për rrogat, pensionet dhe mbështetjet e tyre. Të dashur miq, këta jemi ne. Ne jemi njerëz të cilët vendosim si shtyllë të parë të lirisë digniteti njerëzor. Po njeriu të cilit ti nuk jep kafshat, nuk i ke mohuar kafshatën, i ke mohuar dignitetin, i ke mohuar ekzistencën. Dhe kjo merr fund. Miqtë e mi, jo vetëm kaq. Jo do vazhdojmë në këtë. Kjo pakete e dhimbshurisë ju garantoj se do ta bëj shoqërinë shqiptare, do ta bëj kombin ton shumë më të njerëzishëm, shumë më fisnik, do ta ngrenë në lartësinë e idealeve të tij. Çdo pensionist, çdo qytetar me rrogë t'ulët që s'do jetë më kur ndën 500 euro. Çdo i papunë, çdo njeri në ndihmë ekonomike do ketë kartën e konsumatorit. Me te do blej 20% më lirë çdo gjë, ushqimet dhe gjërat bazë se sa të tjerë. Një pakt me ju sonte dhe me gjithë shqiptarët. Nuk mundet që për 4 vite të arrim mirëqenjen e kombëve të pasura. Por një gjë do të arrim brenda 4 muajve. Listën e ilaçeve që marrin ata të financuar nga shteti do ta marrë çdo shqiptar. Le të kushtojnë ç'të dojnë. Shteti i shqiptarit do të kushtojë sa shteti i gjermanit, sa shteti i italianit, sa shteti çdo europiani. Po, do jetë dhe kjo, do i kthejmë njerëzve shpresën. A e dini miq se çfarë gjendje e pa imagjinueshme nga ju është sot në spitalet tona? A e dini ju se për shkak të vjedhjeve të tmerrshme që bëjnë me ato të ashtuquajtura partneritete publik-privat, 10 ditë të fundit muajit në spitalet shqiptare bëhet analiza. Një vend, një kombë me 8 miliardë euro buxhetin nuk ka një PET scanner. Dhe qindra e mira shqiptarë detyrohen shkojnë tek privati të
të paguajnë qimet e kokës për të bërë një analizë të cilën duhet ta bënin falas tek shteti. A e dini ju? A e murt ju vesh? Se mësuesës së nderuar të këtij qyteti dhe Shqipërisë, Ina Kasimatit, i dhali lacet kundërta me ato që duhet mirëte. Dhe smundja që ka emrin e Dirama, dhe vërtet, po kryen krime kundër njerëzimit, po në qofë se kryen krime kundër njerëzimit, ti e autori krime kundër njerëzimit. Çfarë do të thot një vend, një kom, dhe len pajlacet smurt me smundje të rrezikshme? Se bën kush përveç këtij regjimi? Merr fund kjo. Ilaçet do jenë ato që shiten në 2 vendet Bashkimit Evropian. Vilmanushit të mdoshin dyllin sepse kanë marrë në qafë qindra mijëra jetë. Miqtë e mi, Shqipëria madhështore nuk është vetëm Shqipëria e paketës së dhimbshurisë, por ajo është prova morale. Është prova morale vërtet e shtetit dhe shoqërisë shqiptare. Por Shqipëria madhështore është Shqipëria e potencialeve të saj të jashtëzakonshme për të pasuruar dhe begatuar qytetarët e saj. A ka ndonjë vend, a ka ndonjë rreth, a ka ndonjë qark që të ketë potenciale të mahnitëse turistike të Vlorës? Çfarë ndodh në Vlorë? Pas 12 vitesh, për të treguar se çfarë shpirti ka, 12 vite më parë ndërtuam impjantin e përpastrimit të ujrave të zeza. 12 vite me radhë i derdhin në det dhe nuk funksionon impjanti, sepse nuk paguajnë energjinë elektrike. Çfarë këta mor këthen hajdut pas të llojit norme më këto apo jo? Dëmdhjet vite, çdo prodverë, e mbulojnë Vlorën me helme dhe tyme helmuese, sepse vjedhin parat e lënë fillit të Vlorës. Mafja e plerave me në krye Edi Ramen, shtriu të dakulat e ti në Vlorë. Miqtë e mi, kjo situatë merr fund. Partia Demokratike është e vendosur me aleancën e vet. Sikundër paratë e buxhetit, paratë e taksave tuaja, t'ja u kthej para zgjithash dhe mbi të gjitha, ju dhe vetëm ju. Pasuritë publike, t'ja u kthej ju në pasuritë tuaja dhe të mirëqenjes suaj. Shikoni miq çfarë bëjnë. Ju lutem, janë 36 fshatra në lumë në Vlorës dhe për rreth. Dhe shkojnë tani si ku çedra t'ja u marrin ujin. T'i shtrojnë fshatrat në shkretir. Kur nuk do të merret uji tyre. Dhe unë paralajmëroj Edi Ramen, hiq dorë se në mënyrë absolute 1 litër ujë për tyre s'do marrë çdot. Prisni, do të dërgosh ujti në Dhermi? Po, ja ku i ke derdhën në det, me mira me tërkup ujë ëmbël. Ujë cilësisë së parë, merre me pompa, ndërtoj, mbushi depot dhe çoje. Po ujë të ëmbël ka edhe në bregun
e Dërmiut, ke kudo, po si dhe o marri shti 34 fshatrave ujë mor. A e kupton që ujë është jetë atyre, ujë është sakrificë atyre, pa ujë do të largohen. A me ndonë ti, gjdo të thot të lësh fshatrat pa ujë, në vend se të mendosh si të qosh ujë, kërkon të marrish ujë. Merë fund, miqtë e mi, ky regjim është regjimi të keqës dhe ne do ndahem me te me 11 maj. Edi Rama, njerë të përgëzoj unë ju, të përshles për zemërsisht që je për Zut. Nuk guxoj të kandidoj më në Vlorë. Dhe kjo është një fitore moralit tuaj. Është një fitore morale. Është një fitore morale. Qarë bërja i? A e dini jo miqë se me tunelin e Llogaras jam mbylli sytë, qafës më të bukur që ka Shqipëria, që hapet pamja më madhështore e detit, për të marrë 50-60 milion euro me Lubi Ballukun, dhe tani ndërton rrugën për t'i falimentuar të gjitha bizneset e parkut Llogaras. I garantoj ata se ajo do korrigjohet dhe se unë kam respektin më të madh për ato investime që kanë bërë. Investimet në parkun e Llogaras janë investimet malore ndër më të bukurat, ndër më të mirat, dhe askush s'ka të drejtë të bëjë atë që po bën Edi Rama. Sheshin flamurit. Ky s'ka flamur, por një njeri që ka flamur. Sheshi është flamuri, flamuri është sheshi. Nuk e prep kur po për ullet para ti. Miqtë e mi, vite më parë kam pritur përfaqësues tuaj të biznesit. Ata bërë një projekt për parkun industrial. Ju garantoj se do ketë zonë të lirë industriale. Ju garantoj se Partia Demokratike për biznes të vogël do të ngre tavanin nga 120.000 euro për pa taksa në 180.000 euro. Se energji do të pjestojt për 3. Se do ketë linja krediti të butë për ta. Se sipërfaqet publike do të pjestohen me 5 herë më tullë tarifat. Dhe se ky dredha i dytë që është një lloj si i pari, dhe më i keq se i pari, bashkë me erion të tjerë ku janë e kus janë, nuk do mund vendosin kur taksa më shumë se 1% të xhiros për biznes e vogël. Taksa Tatim Fitini nga 23 për bizneset tjera zbret në 10%. Të vëshëja zbret në 15%. Çdo fermer do të subvencionohet për çdo fidan, për çdo bagti, për çdo njësi prodhimi. Shqipëria do të dyfishoj edhe një herë numrin e ullive, do të dyfishoj arror, kopshti, shkëmbori Europës perëndimore, thoshte Konica, do të bëhet më madhështor se kur. Diaspora, krenaria jonë, viti 2025 është viti diasporës, është viti shpëtimit të Shqipërisë. 5 vite pas një taks. 5 vite pas një taks. Kredi për strehim në tyre, kredi të buta për biznes të tyre,
Shqipëria madhështore do t'jetë Shqipëria e ëndrës së këtyre të rive. High-techu, epicendër e fuqishme, e inteligencë artificiale, internetit 3, data qendrave, blockchain dhe kriptomonedhave. Ne do t'a vendosim Shqipërinë në trenin e teknologjisë së shpejt. Shqipëria do jetë shembull rajon. Por, ju themu ju këtu, se nga Konispoli gjerë në Vërmosh, çdo shqiptar që dëshon të vendos panelet fotovoltaike, do t'i vendos me ndihmën e shtetit, me subvencionimin e shtetit. Dhe pas 3 vitesh do ketë falas energjinë e tyre. Arsimi është prioriteti ynë absolut. Mësuesi do vendoset në pjedestal. Shkollat të gjitha do kenë formën më të thellë të digitalizimit. Garantoj mësuesit se nuk do ketë si që hapin këta s'ki jena lajmet se këta do shkurtojnë. Jo, do ulim numrin e nxënësve në klasa. Nuk do ketë klasa mbi 20-25 nxënës. Dhe do ofta do ketë nevojë dhe për mësues me shumë se që janë. Mësuesve dhe punojësve të administratës u bëjë thirrje. Mos qëndroni në anën e të keqes. Dilni në anën e mirë, në anën e drejtë historisë. Mos u rjeshtoni me të keqen, se ne u konsiderojmë ju pasuri kombëtare. Të gjithë ju që zbatoni ligjin, keni dhe do keni respektin tonë me të madh. Natyrisht, ai që bëhet patronazhist, ai në qafë merr vetë në vetë. Sepse ligji nuk ja lejon, morali e denon, ndërsa ju të tjerë keni kurajo, ndauni me të keqen, bashkohuni me popullin opozitar, bashkohuni me Shqipërinë. Pastrimi i shtëpisë është zotim solem. Shtëpia do pastrohet dhe shqiptarët do të marrin mbrapsht paratë e vjedhura nga këta qeveritarë. Këta qeveritarë që ndërtuan parajsat e tyre mbi taksat e shqiptarëve do përballen me ligjin. Pronat e tyre do të gjenden kudo që janë fshehur. Do u kthehen shqiptarëve. Grupet kriminale me gërshërët e ligjit do u pritet çdo fije me politiken dhe do vendosen para ligjit. Sot nga Vlora paralajmëroj çdo bandit kudo që ndodhet se po u implikohet me vota do të cilësoj grupe terroriste shqiptare ndërkombëtare. Dhe ja u them këtu, se një qime floku ndalë dhe tani, Donald Trump dekretoi shpalljen grupe terroriste të karteleve të drogës. Ndaj dhe u them bandave, nga Shkodra, Gjirokastër dhe kudo që janë. Mos guxoni të shtrohi, të shqetësoni, të friksoni qytetarë. Se ju jap fjalën e nderit, do shpallit terrorist ndërkombëtar. Çka do thot, do keni ndëshkime që si imagjinoni.
Si imaginoni ju. Miq, Ky është programi i Shqipërisë madhështore. Ky program ju fton çdo opozitar dhe opozitar të bëhet misionar në paraqitje e këtij programi tek çdo qytetar shqiptar, tek çdo socialist, tek çdo i pa parti. Ky program është për çdo shqiptar që don të vend, që do të jetojë në Shqipëri, që do të prosperojë në Shqipëri. Por të shkojnë jo si politikan, jo si zyrtar, të shkojnë si misionar dhe vetë misionar. Edhe njerë, mirë njohet pa kufishme për këtë pritje madhështore, për këtë mesazh që i përcjelli sot Shqipërisë si vlore fitores. Njisha, të gjithë jemi njisha, njisha. Rov Vlora, rov Shqipëria, fitore, fitore, fitore.